Perceptimi për lëvizjen vetë vendosim, falë, për të avoj një pytje sinqer. Pra, ka qenë që me gjithat, ka njerës që jenë të ledzum, njerës shkollum, edhe që përfundon me këtë nivel të salahut në qeveri. Pra, a s'ka nërë në shprehi, a realisht ka qenë perceptimi i ka bumë për këta njerës? Jo, s'ka pas kur njerës aty. Do me thonë, po përvis, nuk ka pas, njerës s'ka pas ekip kur, edhe s'ka pas kur program, se po bjen me u përseri. Programet gjithë kanë qenë për mbledhje e akuzave për qeverisjet e këshia, katastrofale për këto dy dekada. Që kjo konë? Kur ekip s'ka mujtë me u kriju aty, kur s'jen identifiku problemet, kur nuk jenë dhënë përpëzimet për zgjidhjet e tyne, edhe kur nuk jenë thonë qëta persona kanë mu marrë me qëtë problem. Për shkak ta, mu gjithu më ka shqetsu kje, po unë nuk kom pritë që i bëjnë ndryshet, sepse me këta ka qeverisë në Prishtinë. Pse e bënd ti arbrije në agafësin Ministret Arsimit? Du të me këshyrë për para, që ka bu kjo? Kjo ka u dhejtë shkollën fillore Mustafa Bakia në Gjakov. A ishte e sukses shme kjo ato që me meritu me e bu drejtoresh për arsim në Komunë të Prishtinës, në kryet qytet? A ishte e sukses shme manej në drejtorin për arsim Komunë të Prishtinës, që është drejtori shumë e rëndësishme, që ti me e bu Ministret Arsimit, manej? Për pëse i bënë këta njerës, Albini? Po, se këta e në dëgju shumë, shta? Edhe... Së arsye tjetër, edhe njerës që janë kështu ma me integritet profesional edhe moral, nështë edhe nuk shkojnë, një për arsyeve tjera. Ose me marë për shambull ministrin e planifikimit hapsinore dhe të ambientit. Ashtë arkitekt. Po, cili është, a ke niti nëjë sen për profesionalizmin e ti në arkitekturë? Cili është një sen që ka bo? Për shambull, për parim ramen, si kryetari i Prishtinës të keni, gëdhon, okej, e ka bo qitë sen, e ka bo qitë sen, i ka dëse, edhe i ka shpërthy kufit e fshatit tonë, që ujtu në Kosovë. Kjo asë mërëna në fshatin tonë, s'ka mujtë me bo nëjë projekt. Shumicën dërmuse prej ministrave i ki qashtu, dhe që kjo është për mu shumë shqetësuse, edhe nuk ka, nuk mund është me pritë ndryshim këto, dhe me thonë, une e kom thonë edhe njëherë këto, që këta nuk janë e ardhmja, këta janë tranzicioni. Të masë shumë të përvoj gërë arahicikë. Nuk ka bo pa i votu, e mi mbështet me mishë me shpirt, gjo që e kom bohën, me mishë me shpirt për mirëzu ata që kanë qeveris, ose kanë sundu ma mi me dhëmë për 20 vjetë. Edhe tash Kosova do të me pa mundet me nxjerr një alternativë serioze politike. Pra me ta mbyllë tranzicionin. Po. E kena shancën për me kriju, tash e kena shancën për me kriju, se këta nuk kanë... Lëvizja vetëvendosje nuk ka leju krijimin e një partije politike opozitare të mirëfillt. Sepse e kanë zonë rënin aty edhe nuk e lëshajke. Pa arna në pushtet s'ka, edhe s'mi keme dalë një forcë serioze politike që kishë me pas program, identifikim problemeve, propozim për zgjidhje tyne edhe krijim të ekipeve. A ke pati na herë në naj fush që këta për shembull, sugjerimi jam gjithëherë ka qenë kështu. Unë e kam marr arsimin sepse unë mendoj se problemi kryesor i kësaj çështje është arsimi. Mandej vjen ekonomia, energjia, bujqësia e tjera. Propozimi jam u kon kështu. Sa harxojnë këta parë dhe energji të u marrë me protesta në vitin 2019, ky ka qenë propozimi jam. Ma mirë është buxhetin që e kanë me fokusu në një vend. Për shembull, të arsimi parafilor. Me gjithë kush janë katër ekspertë më të mirë për arsimin parafilor në Kosovë. Për arsimin fillor, për arsimin e mesën, për arsimin universitar, për arsimin mas universitar. Edhe mi mledhë që ata njerës, edhe mi identifiku probleme. Mi propozu zgjidhjet për ato probleme, edhe me gjithë ekipin që e implementon qatë zgjidhje. Këta kur se kam bo këto, se kam bo për asni fush. Edhe nuk e boj nasët. Edhe me spres formatim, sepse ti e din që komunën e Prishtinës taj kanë qeveris në njërë katastrofale, skandaloze. Edhe kjo i kalon krejt këta që i ka ministra, sot i kalon me qeveris, nuk i ka rëzumas një vidi, me thone, e, jo, ka dalë. Ti s'munësh me konë drejtar i urbanizmit dhe planifikimit hapsinor, mas një vidi i dy, kjo i kalon dirin fund mandatit. Kështu që unë nuk presë që kjo e reformaton qeveris.